Deklaratë Partisë Demokratike Dega Shkodër. Largimi nga puna i punonjësve të bashkisë dhe fyerjet e linçimet publike që shoqëruan këto largime janë të papranueshme, janë pa vlerë dhe nuk përfaqësojnë vlerat e qytetarisë së Shkodrës. Shkarkimet janë të motivuara politikisht nga ushtari kryeministrit të korrupsionit kriminal të inceneratorëve. Qytetarët e larguar nga puna dhe familjet e tyre meritojnë respekt dhe jo fyerje nga ata që janë pasuruar me paratë publike e shkëlqejnë në vilat miliona euro në resortet më luksoze të oligarkisë dhe vinë këtu e tadhen me bukën e gojës së fëmijëve dhe familjarëve shkodranë. Vendimi i Becit, i ushtarit të kryeministrit të korrupsionit të inceneratorëve, do të çohet në gjykatë dhe në prokurorinë speciale si një shkelje e hapur e ligjit dhe shkelje e hapur e të drejtave të njerëzit. Ne, Partia Demokratike, jemi në kratë të gjithë atyre që janë ndëshkuar politikisht. Nga sot, mosbindja civile do të nisë në Shkodër si përgjigje ndaj atyre që kanë shkelur e shkelin ligjin. Si një përgjigje ndaj atyre që përbuzin e në përkëmbin të drejtat e njerëzit. Ndaj kujto që mendon se Shkodra është shesht për të bërë për shesht. Shkodra një respektin, por Shkodra nuk ka pranuar e nuk do pranoj në përkëmbje. Ftojmë qytetarët në protestën e solidaritetit ndaj qytetarëve të hedhur në rrugë kundër hajdutërisë dhe kundër korrupsionit. Ju faleminderit.